Tani këto pamje nuk janë të mira me thonë drejt, sepse Plisat shfaqën shfaqën një koreografi shumë të mirë, ishin hijeshia e kësaj ndeshjes me thonë drejt. Edhe nuk kam ndonjë koment, vetëm se ta, si me thonë, mos ta arsyetoj këtë pamje, sepse nuk na ka hije me thonë drejt. Edhe Prishtina, edhe Plisat, edhe Intelektualët janë tifozat më të mirë, kështu që kjo pamje është jo e mirë. Nuk e di arsyen. Është vetëm mund të jetë edhe tentim, sepse nuk besoj që mund t'i sulmojnë derisa është sigurimi edhe nga ana pjesa tjetër ku nuk munden që as t'i kapërcejnë ato. Tentim, tentim në fakt për t'i sulmuar. Se besoj që është. Nuk e di, unë thash, nuk është e hijeshme kjo pamje, sepse të dyjat krijun atmosferë fantastike, të cilën ka kohë që nuk e kemi parë nëpër tribunat tona. Na mungoi ajo edhe kjo nuk është dashtë. Po mungoi, mungoi tifozëria e Dritës, unë nuk e di pse. Kjo po më brengos shumë edhe po më çudit pse nuk e as kundër Celjes, nuk ishte shumë. Dritës. Po as sot kundër Prishtinës. Disa faktorë jo. Po ato sikur janë rregullu. Jo, po kupton pas asaj që ka pas ndodhur atëherë, edhe ekipi i zemrës të luftoi për vend të parë, edhe të luaj në Conference League në ato nivele ku arriti, pse nuk vinë, nuk e di. Se janë thysh për te mes vete, kam pas probleme. Po patën deklaru që janë pajtu edhe... A i shef ti ata tifozat e Dritës që kanë qenë ma herët, nuk i shef, nuk janë. I shef. Dhe me thonë, kam përfundu në gjykatë edhe nuk vinë stadion. Po, Farok, ju si i komentoni këto pamje? Unë po tham që ma mirë kishte me qenë me fol për atë atmosferën që bënën para ndeshjes këta, sepse kjo gjithçka e bukur edhe kjo gjithçka mirë, se ajo i duhet futbollit, domethënë futbolli luhet për shikues normal edhe lojtarët gjithmonë janë ma të motivuar kur ka publik. Këto që ndodhin kështu nuk janë të mira asnjëherë, jo veç sot, pavarësisht a kanë tentuar e kanë sulmuar, sepse pak ka rëndësia e punë. Unë mendoj që shumë pak kam pas nevojë me dal pikë nej në atë pjesën anena, pavarësisht sepse këta unë nuk kam qenë prezent aty, se i kam kqyr përmes televizionit, por që është e panevojshme sepse u lujt një ndeshje e mirë, pavarësisht që ndoshta ka pas ndonjë fyerje që apo di unë në mes tyne, por që por që ato mas lojës duhet më tejkalu dhe nuk unë me të thonë të ardhë njëna e poshi me polici Intelektualit u përcillshin me shumë kerre të policisë edhe ma murë mena që ka mujtë me ndodhë diçka. Nuk e kum pa fundin. Nuk janë gjona të mira, nuk po flas, janë edhe Plisat janë shumë tifozë të mirë të cilat e përkrahin Prishtinën edhe jo është kënaqësi kur i sheh kur organizohen, njëjtën gjë bëjnë edhe Intelektualit. Edhe kjo po më çudit se kohën e fundit në futboll nuk kemi pas raste shumë të tilla, sepse s'ka pas. I kemi pa nëpër palestër, nëpër basket që mujnë me ndodhë, por në futboll ka pas shumë ma pak. E po më çudit sot, sepse edhe Plisat kohën e fundit kanë simpatizuar Prishtinën në mënyrë shumë korrekte dhe s'ka pas shumë telashe, në futboll po flas. Por që nuk janë gjona të mira. Uroj që mos ndodhin këto sene, sepse nuk janë të mira as për këta vetë, as për futbollin, as për.